Një vit më parë, përkatësishme 10 mars të vitit 2015, u hap për herë të parë ekrani televizionit më të ri në skenën mediale në vend, Tribuna Channel. Ekipi nismëtar i këtij televizioni, ku përfshiheshin drejtuesit e televizionit, gazetarët, kameramanët, montazhierët, tonistët e regjisorët, u përkushtuan maksimalisht që kronikat që aso kohë shfaqeshin në ekran, sipas konceptit të newsit, të dilnin në mënyrë sa më profesionale. Prej asaj dite, tek ky staf mbizotruan përpjekjet për raportim korrekt, të shpejtë, të paanshëm. Ndjekja e këtyre parimeve bëri që kanali Tribuna Channel të jetë i kërkuar në të gjitha platformat që janë në Kosovë. Rrugëtimi i Tribunës përgjatë këtij viti të parë nuk ka qenë i lehtë, as pak. Vazhdon të jetë kogja sfidus, por fal një dëshirë të madhe për punë dhe fal një përkushtimi të jashtëzakonshëm, Tribuna Channel sot ofron një program alternativ dhe shumë cilësor. Pa dyshim që falendrimi ma i madhë për këtë i shkon familjes të madhë të Tribuna Channel, që për çdo ditë angazhohen edhe prapa kamerave që të ofrohet një programacion 24 orësh për plot të reja. Brenda një kohë shumë të shkurtër, Tribuna Channel bëri një hap për tej, duke sjell edicion të veçantë të lajmeve qendrore. Ditar të mbrëmjes, emisionin Arena me lajme nga sporti, si dhe programin e mëngjesit Mëngjesi në Tribun, të drejtuar nga moderatorja Vjosa Duraku Morina. Rruga deri këtu nuk ka qenë as e lehtë e as e shkurtër. Për të ardhur deri në këtë fazë është dashur punë e madhe. Ajo që është qendrore është se nëse televizion i ri, do të vazhdojmë të jemi në shërbim të informimit të shpejt dhe të sakt, përmbajtësor dhe profesional, ashtu si që kemi qenë nga dita e parë. Marë parasysh stafin e gazetarve, cilët janë të angazhuar në këtë televizion, edhe angazhimit për kushtimit që kanë stafi teknik, unë nuk dyshoj që ne do t'ja dalim të ruajmë këto parime, cilat na kanë rëndit në televizionet më serioze në vend. Por këtu nuk përfunduan angazhimet e stafit të televizionit, i cili me kalimin e kohës u rrit shumë fish. Skema e televizionit brenda një afati rekord u kompletua me programe të gjitha natyrave. Drejtori i përgjithshëm i televizionit, Sejdi Demiri, nisi me emisionin Politik. Njëkohësisht gazetari njohur i ekonomisë, Mendoa Bazi, erdhi me emisionin Euro Tribuna. Të dy vazhdojnë të paraqiten në ekran dy herë në javë, ku të ftuar kanë profile të njerëzve me ndikim, si në politik, në ekonomi, në arsim, në fushën e pushtetit lokal dhe në sfera të tjera. Ekipi të drejtuesve të emisioneve ju bashkua edhe gazetari e politikani njohur Dardan Gashi me emisionin Republika. Që nga emisioni i parë, ai arriti t'i vë përball jo vetëm disa prej figurave që nuk janë konsumuar mediatikisht, por edhe zyrtarët më të lartë të shtetit. Niko Qirë të mësafirve në Tribuna Channel në të njëtën ko u bën edhe Valdrin Krasniqi me emisionin informativ Kontakt dhe Mirjeta Morina me emisionin Pas Dite në Tribun. Agon Lila, si drejtor teknik në televizion, tregon se me punë mund të arrihet gjithçka. Ishte një fillim shumë i mundinshëm. Punuam shumë dhe arritëm që një kohë rekord të hapim televizionin edhe pse me staf të vogël. Po puna atyre, kreativiteti dhe palëshmëria atyre, arritëm që shumë shpejt të hapim skemën tonë programore me shumë emisione dhe të rrisim stafin në një kohë rekord. Urime Tribuni vjetori, shpesoj që do të zbardhim fytyrën si që kemi bërë dhe me tash. Si asnjëherë më parë në vend, Tribuna Channel arriti që brenda një afati rekord të rënditet në mesin e televizioneve më serioze në Kosovë dhe të jetë si referencë edhe për mediat e jashtme. U bë televizion i etabluar që ngjall debat që hulumton, që është afër qytetarit. Tribuna Channel si e tillë u bë shtëpi edhe aktorës e njohur Teuta Krasniqi, e cila tash e disa muaj drejton emisionin Mesnish. E kush më mirë do të mund të afronte çaste relaxi me lajmet nga bota e yjeve vendase e të jashtme, se sa Dringashi me emisionin Biz. Tribuna Channel pos që ofron programe për fëmijë e të rritur, së shpejti do të vi edhe me disa risi. Na ndiqni.